Po ne do të qëndrojmë përsëri tek Super e Marta me Ermal Frashërin, pedagog I Universitetit Harvardit, ndajmë një bisedë, njoh shumë mirë edhe I politikës amerikane, mirë se vjen. Mirë se vjen. Çfarë do të presim nga kjo Super e Martë, zoti Frashëri? Shto, s'ka dhe pritshmëri shumë të madhe, me thënë drejtën, paka shumë është e qartë situata që Trumpi do marrë shumicën absolute të delegatëve të votave. Po kështu edhe Bideni. Pra, është një super e martë që nga janë është e mërzishme sepse s'ka, s'do ketë asnjë lloj tensioni apo paparashikueshmërie. Kështu që situata është komplet ndryshe nga çfarë zakonisht ndodh me super të martat. Do më në zilën pashme, kur ka patur disa kandidat në garë, super marta ka qenë do më thonë se për të gjithë, sepse të gjithë ja munduar që të marrë një numër të madh të votave apo delegatëve. Kurse në këtë kontekst, kur fusha e kandidatëve është paka shumë e hapur, do më nga dy anë, sheqarë, do më zdo të këtë në një paparashikueshmëri të madhe. Po, por unë e pyeta Rosalë pak më parë, nga 15 shtete dhe një territor amerikan, do të ishte surpriz apo jo fakti që Trump të fiton të 16 nga 16 në garë? Jo, nuk është surpriz. Do më thënë, për mendimin tim ajo është një eventualitet I qartë edhe do më zbesoj që të ketë një surpriz këtu fare. Do më të tepër surpriz ishe kjo fitoria e fundit që pati edhe vetme që pati Nicki Haley në shtetin e Washingtonit. Ishe gruaja e parë që kishe fituar një primary nga ana e republikanëve dhe kjo është surpriza dhe mendoj se surpriza ka mbaruar aty. Lidur me zhvillimet e tjera, do në besoj se është thjesht, do më dhënë, deri në korik, ku bëhet konventa, është thjesht që është e formalizimi, do më është qartë fare, do më dhënë, që Trump do dali si I nominuar I konventës, me preashtim të ati raste, kur ndoshta mund të ketë prapë në një problem ligjor, institucional që të apengojë, edhe kam përshtu me se është kjo e fundi që... Të mos ndjelim tërë, zotë I Frashëri. Jo, exakt. E kanë ndihmuar shumë edhe ato probleme ligjore, megjithatë gjykata supreme e SBA-ve rrëzoi dje kërkesën e Colorados për të ndaluar Donald Trumpin të kandidojë në presidencialet e nëntorit. Një derë e hapur, një fitore e parë dhe jo pak e rëndësishme në këtë kalvar betejash me drejtësinë që Trumpi ka ndërmarr. Fitore e madhe për Amerikën, thaj. Sa mendoni se do ta përdor tani? Do përdor shumë sepse, domthonë, le të themi pjesa ose sulmet ligjore ndaj Trumpit ishte si pjesë edhe retorikës politike. Pra ai domthonë e shiste sulmin ligjor si një sulm që I bën sistemi atij. Edhe kjo domthonë çdorish si edhe një rritje të përkrazve. Me vendimin e fundit që bëri gjykata e lartë në Amerikë, Trumpi del I vindikuar, pra e tregon që domthonë çdo lloj sulmi që është bërë ndaj tij s'ka vërtet të themi merit ligjore. Pra shikojë thjesht, pra të gjithë sulmet që janë bërë kundër tij mund të shikohen si sulme politike edhe ai do përdori në maksimum këtë vendim në gjykatës të lartë në Amerikë. Pra, po kjo do të thonë që mos ketë sfida të tjera ligjore. Do të thonë kjo është një nga sfidat që ai e pati dhe e kaloi, por që mund të ketë tjera, do të thonë midis tani deri në korrik, dhe prandaj mendoj që dhe Nikki Haley atë shpreson që ndoshta deri atëherë mund dalin gjëra të reja që t'ia vëzhgësojnë nga ana formale institucionale Trumpit daljen në si kandidat në zgjedhjet presidenciale në nëntor. Edhe kam përshtypjen ajo mund ta mbajë në garë atë. Është për të thënë që domethënë ja vlen për të thënë që për Nikki Haley me një pjesë e donatorëve po largohen. Pra ishte një moment ku një pjesë e mirë establishmentit republikan po e financonin seriozisht atë. Dhe kjo bëri që të kandidatë të tjerë të dilin jashtë fushë, sepse nga ana financiare financimet u përqendruan tek Nikki Haley, por që duket edhe me gjithë këtë, le të themi, val në favor të Trumpit, duket që edhe financiarët po zhvendosin fokusin e tyre nga Haley. Dhe ka mundësi që ose të drejtojnë fondet drejt Trumpit, ose të thjeshtë të rinë neutral. Nga ana e demokratëve pastaj është një situatë nga janë formalisht më I qetë sepse Biden s'ka ndonjë konkurrent serioz përpara, por që mosha, domethënë këto le të themi këto sfidat e shëndetit të tij domethënë mund ta bëjnë si situatën të ngarkuar nga ana demokratëve. Por edhe vendimarrjet në arenën ndërkombëtare për mendim Rosalba Bedo pak më parë. Pra, qasja që Washingtoni zyrtar ka patur për luftën
Izrael Hamas nuk po i kushton pak Bidenit edhe në mbështetje. Ashtu është e vërtet, domethënë, është një pjesë e rrethave të ditë të majtë që është duke mbajtur një qëndrim kritik ndaj administratës. E madje edhe një pjesë, le të themi, në punë civil e kanë shprehur këtë lloj pakënaqësie me politikën që është duke ndjekur Biden, po prap mendoj që është i përqindje e rrethave të tij që ndonse është kritik me të, prap s'do bashkon do të votat me republikanët. Është për të patur parasysh se është i kandidati i tretë në këtë fushat elektorale që është RFK Junior, do të thonë pra djali i Bobby Kennedy, i cili është duke kandiduar si pavaru. Edhe domethënë ai është futur në votat e disa shteteve, pritet që këtë proces të mbaroj nga ana e pavarurve, duke se se do një qartë që loja është midis të treve, por që mbetet për të parë që si do përkthehet ose çfarë impakti do ketë kandidimi i tij dhe në elektoratin e përgjithshëm. Pra dhe në antarët ose simpatizantët e dy forcave politike kryesore aty. E kuptoj. Por që është për të patur parasysh dhe atë në garë. Pra edhe mund të jetë fare mirë një moment që kur të vi puna e ndarjes së le të themi opinioneve midis Robert Kennedy Jr. edhe Bidenit, një pjesë e votuesve që janë të përkënaqur me Bidenin mund të votojnë atë. E kuptoj. Zoti Frashëri, edhe diçka të fundit, meqense përmendëm pak më parë edhe rezultatet e sondazheve të realizuara nga disa kompani me styret mediatike Trump Biden, me gjithë kjo do t'jetë gara, një rimet si që ju i referojeni në Shtetet e Bashkuara që ne do të shohim në nëntor. Të besuash me sondazhet, pra edhe ato që tregojnë se Trump vazhdon të rritet, pra ne kemi përmendur 1001 probleme ligjore dhe beteja ligjore të Donald Trumpit. Vetëm vazhdon dhe të rritet. Me thënë, ose Amerikanët kanë besim shumë tek Trump, ose periudhën e Trumpit e kanë patur shumë të lavdishme më së pari për ekonominë e tyre familjare, ose i intrigon shumë një president problematik dhe ndoshta jo një president në gjumë, siç disa e cilësojnë Joe Biden edhe për hir të moshës, ne e përmendëm edhe pak më parë, apo ndikimin që Trump mund të ketë edhe në politikën botërore, duke nisur nga lufta Rusi-Ukrainë. Pra, ku mendoni se bazohen këto sondazhe dhe rritja në mbështetje dhe pëlqyeshmëri për zotin Trump? Jo, është, domethënë sondazhet janë reale. Unë do thoshe që ato nuk shprehin atë tendencë që po kristalizohet në Amerikë. Domethënë unë do e merr ato si, domethënë, si të sakta, sidomos për matin e trendit. Dhe i cili domethënë ka qenë shumë konsistent në sensin që domethënë sa më shumë kohë kalonte, aq më shumë forcohej rritja ose apeli që kishte Trump në votuesit amerikanë. Ja disa faktorë në fakt që mund ta shpjegojnë këtë, domthonë nga një anë në Amerikë pëlqejet shumë domthonë kjo ideja e djalit që kthehet mbrapshtin, ose sa the comeback kid, domthonë si e thon ata. Edhe kjo e bën që domthonë që një pjesë le të themi e kthimit të tij të mund të interpretohet si një element që rezonon shumë me psiqikën amerikane. Nga anë tjetër, përsa përket ekonomisë, në thoshe që këtu s'ka shumë në një dalim të madhë midis kohës kër ishte Trumpi president dhe kohës kër është Biden, përsa përket zhvillimit ekonomik, dhe në dy periudat, dhe si para Covid, po kështu dhe pas Covid, ekonomia dhe ka filluar të, dhe ka përfumuar ok, edhe në këtë të tretë, dhe dy vite fundit, pas pandemisë, ekonomia ka qenë ok. Lidur me pasaj ndikimin amerikan në botës politikën e jashme dhe ndikimin e saj në zgjedhjet në Amerikë, më do thosha këtë që një pjesë elektoratit janë vërtet të lodhur me Ukrainën. Kjo situata në lindjen e mesme ka krijuar me thek në ISI dhe pak në ISI, varë dhe mëse në që kampi i e aty, po prap, dhe mënë, ajo që shprejt është një loj frustrimi apo nervozizmi me politikën e jashme në përgjithsi. Dhe këtu Trump mund të ketë një kartë më të fort që thotë që gjatë kohës kërë ishë prezidentës si janë bërë luftra. Edhe ai del si një person që është kundër luftrave. Dhe kjo ndoshta do të krijojë një lloj apeli tek mendja e votuesve amerikan. Pastaj për sa përket pushtetit, është prapë kjo që një pjesë e njerëzve janë të lodhur me politikën e zakonshme, prandaj shohin te Trump si një person që ndoshta këtë herë dhe me eksperiencën që ka fituar në 4 vitet e mëparshme, do të arrijë që të bëjë një gjë ndryshe. Tani normal do të thotë që
për të parë që sa të vërteta janë këto, domethënë është eksperjenca ajo që të i tregoj shkolla, por që domethënë këto mund të jenë disa nga le themi perceptimet që kanë votuesit amerikan kur votojnë për një ose tjetrin. Dakor, kanë edhe shumë muaj përpara, kështu që kanë kohë mjaftueshëm për të vendosur. Megjithatë, Trump po i afrohet atij pas edhe kësaj super të martë, atij numrit magjik që ne përmendëm pak më parë. Zotri Frashëri, faleminderit. Kënaqësi si gjithmonë analiza juaj. Faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi dhe për mua.